stokui tamponeve, sepse e atyre që bëjnë testet, që bëjnë depistimin, sepse debati, një nga temat më të debatushme është përse nuk bëjnë më shumë depistime, a janë të mjaftushme ajo. Për shembull, Kosova më njoftuan sot doon që mori 7500 tampona, shtes veç atyre që kishte, sa ka Shqipëria? Po, edhe ne presim që jo vetëm të kemi 10.000 tampon në kuadrin e partneritetit me OBSH-n, edhe për të patur edhe cilësi, edhe në përsa i përket kiteve diagnostike që ne kemi, duhet kuptojmë diçka që është shumë rëndësishme, ashtu që ka qenë që në momentin e parë certifikimi analizave dhe saktësia dhe cilësia e tyre. Ne po punojmë me një laborator certifikuar që është laboratori shtetëror i Institutit Shëndetit Publik, laboratori i virologjisë, i cili ka certifikatën e biosigurisë për trajtimin dhe gjithashtu jemi duke hapur laboratorin e dytë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, ku do të realizohen pikërisht qoftë analiza me PCR dhe qoftë analiza serologjike për këtë, pra për identifikimin e këtij virusi dhe gjithashtu shumë shpejt duam që të kemi edhe një spital tjetër publik, që spitali Shefshet Ndroqi, i cili do të ketë dhe ai një laborator pra të vetin për diagnostikimin dhe ndjekjen e pacientëve me COVID. Pra, përpjekjet tona janë maksimale, çështja e testimit me të vërtetë është bërë një debat, nuk është vetëm debat në Shqipëri, është edhe debat në vende tjera ku ka patur shumë teori dhe rrugë që shtetet kanë gjetur, por ne jemi fokusuar të zbatojmë rekomandimet e OBSH-s në kuadrin të testimit të sigurt dhe testimit për rastet e dyshuara dhe rastet të cilat janë pra në sistemin e hetimit epidemiologjik, në mënyrë që të kemi mundësinë që të kufizojmë, që të izolojmë dhe vetë izolojmë të gjitha ato raste të dyshuara në mënyrë që të ndërpresim zinxhirin e infeksionit. Kjo është logjika edhe e testimit. Logjika e testimit nuk është thjesht që ti të identifikohesh nëse je ke prezencën e virusit në organizëm apo jo. Logjika e testimit është që ti të identifikosh, të hulumtosh rrethin e afër se kush mund të jetë tjetër i prekur dhe të izolosh, sepse vetëm kështu ky virus mund të kufizohet, duke e izoluar dhe duke mos lejuar që të përhapet, pra është e vetmja mënyrë dhe këtë sigurisht realizohet në përmjet hulumtimit, në përmjet gjurmimit dhe hetimit epidemiologjik që kryen epidemiologët tanë në teren, bazuar sigurisht në numre testime. Nuk ka qenë asë njëherë problem numri i testimeve, aq sa testime vlerësojnë epidemiologët apo stafet tona në spitale, aq bëhen. Nuk është se ka patur në njëherë problematik në raport. A janë të mjaftushëm, a krijoj një tablo të qartë të proliferimit, të përhapjes së virusit? Pa tjetër, pamja e qartë që ne kemi sot në kuadrë të gjithë, po themi, kurbës që... Për drejtë, zonja ministre, sa testime janë bërë tanin pas 3 javë, fix pasi kështë shpallur, do në gjetur rasti parë. Janë kryer mbi 1500 testime për popullatën, si pas definicionit përcaktuar nga Komiteti Teknik i Ekspertëve dhe çfarë testime që janë dashur nga në teren, pra, që i realizojnë pikërisht epidemiologët dhe punonjësit në spitale, janë realizuar. Nuk ka asnjë problematik në raport me mungesën e testimeve apo kampioneve. Çdo gjë është realizuar në kohën e duhur dhe ne jemi të gatshëm që sipas strategjisë së testimit që miratohet nga një ekip ekspertësh, nuk miratohet nga ministre apo nuk miratohet nga askush tjetër përveç se nga ekspertët që janë ata të cilët planifikojnë strategjinë e testimit në rang kombëtar dhe më pas kjo strategji sjell edhe masat që ndërmerren. Dhe edhe po t'i hymë dhe vendeve të tjera, strategjia e testimit është një strategji e cila të drejton për marrjen e masave dhe marrjet e masave edhe kur identifikohet po themi një zonë që ka transmitim komunitar, masa që merret është vetë izolimi, është karantina.